Colin Davis, and Fred. And sir, ¿quién es el doctor? Për pak minuta kemi doktor in live, i cili do mbaj fjallin e ti për shëndetse, edhe pak më të elaboruar për çdo gjë që Partia Demokratike do vazhdoj të bëjë për diasporën. A i pak në anketë që shumë të ndërgoni entuziasmën tuaj. Jemi duke transmituar drejt për drejt, si shikoni në kushtet të vështira këtë takim që duket shumë entuziast në Longën, në sallë të mbushur plot, mirë me sa duket ka pasur një problem teknik me internetin. Leila, gjatë fjalës së ti, aludoj që ka pasur një sabotim të internetit atje për të mos lejuar transmitimin e këtij takimi, gjithsesi po jepet me celular, me telefon, ashtu si po munden prej andej pra për të transmituar këtë takim me shumë njerëz, me shumë entuziazëm, duket e mbushur plot salla në Londër. Është ky takim i opozitës, pra me diasporën, takimi i Partisë Demokratike me diasporën në Londër.